kam e vazhduar rrugën gjatë trotuarit, kanë tentuar më afru shumë njerëz për ta goditur, nuk i kam lënë. Mjan bim, biles një me tabe me një pankartë aty. Me pankartën blu, po e kam parasysh të qartë imazhin. Ka godit edhe fatmirësisht nuk era aty, po më ra mua. Edhe e kuptova, ndaj i jeni dëmtuar. Unë mund ta them që ishte fat për të që unë isha aty për agresorin, sepse goditjet që i marrë ai me kokën në asfalt mund ishin edhe fatale për jetë. Fatale për të. Në moment kem vazhduar rrugën që ta çoja përsëri tek më udhëzuar punonjësve të policisë duhet me dalë tek rruga e Elbasanit dhe të ecje me një person që nuk ishte i prangosur, por me mënyra ishte edhe një çunse, ai patjetër kishte edhe DNI për se si shoqërohen personat. U shoqëruat me përdredhjen e kyçit drejtë në brenda tek Partia Demokratike.